fillojmë disa tinguj të pianos për të vazhduar diku tjetër me një avokat i cili njihet për koleksionimin e gjërave. Gëzuar. Te, ton kjo dashni për raki, koleksionim të rakis. Mas pari me bot qartë, unë raki nuk pi shumë, i pi maksimum 2-3 gota një javë. Ndonjëherë ndodhë 2 javë nuk pi heq, po kur e pi, kom qef me pi raki të mirë. Edhe është qështje shijes, unë e thjesht mdoko që kumbla është fryti maj mirë sa i përket rakis. Edhe kom fillu nga dale, me mledh, me shiju, ven këto rakite ndryshme, edhe dal nga dal, dikush ma bjen një dhurat, diku e gjenë në një kumull të mirë, edhe kom marrë qështu të deri të një koleksion. Rakisa dhe edhe pse vash kumla? Po, unë i kom mbi 40 rakite ndryshme të kumlës. Fatkesisht shumë prej tymëve janë dhurata që mi kam pru njerës që vetë i marrojnë, për shumë rethi Gjakovës, Gjakova marrojnë shumë, edhe nuk e di tash sa janë vjetra, po disa i kom vjetra dhe 20 vjet, 25 vjet, dherin 30 vjet. Kumla kur porin në fuqi të drurit, po avullan shumë. Pra nëse lënë ti 20 vjet, mundet me të avullu dherin 30-40%. Pra nëse janë 50 litra, ti mas 20 vjet e zbret në 30 litra. Po atër frymon dhe i merë kvalitetet e duhura. Në shishe nuk e ka atë pjekurinë vetë, nuk e arinat pjekurinë vetë, edhe pse në shishe ruhet mirë. Në plastik nuk mundet hish, komplet e prish edhe shijen edhe kvalitetin. Por cili është kualiteti i rakis tonë kosovare? Në krasim, ma tonë në rajon dhe më larkë. Atë këtësisht, na rakin e kumbës nuk e kemi shumë traditë. Këta kojshit tanë verior e bëjnë kumblën matë mirë se ne. Por edhe këtu gradualisht ka fillu mu përdorë kumbla. Gjakova po e bën kumblën shumë të mirë. Rahoveci e bën një kumblën e mirë. Kompabës edhe në disa vene tjera. Pra kryesisht këto janë disa merakli që i blejnë kumblën. Kumbla Kosovës është shumë e mirë. Ajo e vogla. Është kështu kur e hanë nuk është shumë e fryshme e langshme. Po e qëtë rakin shumë të mirë, edhe e kom pa që kam fillu gradualisht me bo shumë kumëllën e mirë, për shumë e kemi një kumëll kosovare këto, prej distilleris Morina, është kjo është mbi 10 vjetë e vjetër, menoj që është tash kumëll që po mundet me hynë konkurencë me kumëllat që janë në nivel evropian, në Kroaci ka njësaj kumëll edhe të Kroacis, edhe në Sloveni ka kumëll, në Gjermani gjithashto, por deri tash i kom pa që disa prodhus në Serbi e kanë kumë në prej matë mirave. Kushtet ndryshme apo të verit edhe në nënë ndryshme. Një në që një ka të mërëtën. A njët si teritor kjo qinë tonë verjorë ose Balkoni, si nështë ta prodhus matë mirë të rakisë e kumë? Po, për në disa rasti kanë zonë disa vendet para, por mëj me thonë që Kosova ka kumëllën shumë mirë edhe pse është në zhdukje siper se nuk po kultivojtë shumë, nuk e di arsyn pëse, nështë edhe nuk ka konsum të madhë të kumëllës, por kumëlla jonë është kumëllë shumë e mirë, por prej kumëllës mirë mundet me dalë edhe rakia e mirë, por mundet me dalë rakia keqe, përshkak se rakia e mirë donë trajtim specifik, do të me marë me zgjedh kumëllat një nga një, mos me qenë as me kryma, as e kalbun, pastaj duhet mja hek farën. Edhe është proces i rënd, puna e dorës pra është afagjate edhe e hypë qmimin shumë të kumbës. Se e, kumla që shiton këto, që përshiton 4-5 euro, 6 euro, këto e në kumla që i marën refuz, i fusë në aty bashkë me fara, i bluin edhe është i në atë procesin e e distilimit edhe këtë procesi që shkan. Këto rakit që jënë matë mira, këto pra trajtojnë me një dashuri, pra gjithmonë merën prej druvet njajt, mënyrën e njajt edhe vilën, edhe prasaj edhe përpunohën edhe në fund delë produkti që shdelë, që ti përshamu dhe ki vetë kjo shishe, kushton është me tapë, që kjo është një raki ose rakia tjetër kjo përshamu. Kjo nuk është raki e kumës e keqe, po është në shishet venës,
shisha që është pije vendës, pastaj e ka mbyll me plastik edhe e prim për nevojat shtëpi. Që kja është një produsi Gjakovës, ai vesh për nevojat veta dhe ju falë shoshnis që ka bo një shishe pak më të mirë, edhe mbyllja është më mirë, po prap nuk krahasohet me këtë që është me tap. Që edhe kjo për shkakun si produkt kosovar është shumë i mirë. Përndryshe nuk ka sen më të mirë se mas një dite të rënd në punë e merë një liber edhe pi një gjysë gote raki, pra une nuk jam për krasi ides që duhet mu të pru shumë me raki, mu edhe aktiviteti më në merë në shumë me sport, edhe aktiviteti sportiv nuk ma lejen mu me pi shumë, por mdojë për shumë dy gota një avi pi, ose eventualisht gjysë gote vene kom gjithdo në mramje që une në këtë kari këtu, mas punës e qoj televizionin e ndali i zonin, se jem su me televizion dezun edhe lezaj. Dhe ajo knacia maj madhe se e shoh botën për mes syve të Markezit për shemull, ose mishrona me personajët që në libra. Edhe me një raki Gjakovës që e bëjnë shumë mirë. Luar. Kom veç edhe diçka poshtë me të pru, ose shkojmë bashkë e shofim, se është e rëndë, ose e bimë naltë. Qo është kjo? Kjo është një fuqi, fatkesisht nuk është e drunit, po është e gjamit. E kom rena një raki fantastike, të kumëllës është shumë e vjetër, dhe kom vendos, une pe konsumoj pak, po kom vendos me pi këto kur martot djalje dhe vajza, pra gjysa është për djalin, gjysa është për vajzen. Këto ma ka shit, një kojshi këto afër, ku jetoj une. Ata ka nërujt për veti edhe me një moment ta po do të me ble, e mora e bleva. Une besoj dikum prej 27 dhe 30 vjetë.